Gjithmonë më vendosin diçka në shtëpi, së fundmi një letër të dera, po të e provu me hek, me humbi. Gjëja para që besimtari duhet me qenë i mbështetur te Allahu, mos më friksu. Mos më bajt shumë stres edhe gajle. Mbështetja në Zotin, kryerja e ibadeteve është bazë. Me ditë që e mira dhe e keqja ndodhet të Zotit, me marrë sebepet po. Për me këshyr aty rreth kush është personi që mund me të ba këso gjana, tjetra me vendos mur rreth shtëpis, nëse ke mundësi, gjithashtu me vendos edhe kamera, prap nëse ke mundësi, edhe me i marrë sebepet dal nga dal, të këqit normal që nuk flen, ata bëjnë mundon me bë keq, po jotja dhe e jona që kur mos më dërzu. E mira dhe keqja do t'jetë në luftë, por në ditën e kiametit, i miri do të shpërblehet e i keq që do të dënohet. Allahu të rujt nga çdo keqe.